Si lugë janë gasht. Domethonë, po flasim për tri... Me ajruar e na Tri familje. E, kishe edhe një histori interesante, kishe diçka basadan me, me Milaim Zekën që e thua? Milaim Zekën, Milaim Zeka... A është e vërtet që e ka njek UDBA një kohë? Milaim Zekën, UDBA e Jugosllavisë e ka njek edhe i ka qitë agentat e vet në Granicë, jo në Granicë, po 30 km Jesenicë filan, fillaj ka çu. Për me nxonë. Më ka thonë një slloven Marjan Milic, slloven, po. ruju Bacidan se qeto, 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 pe dojnë me bo agentat serb. Me nxonë Milaim Zekën. Po unë nuk disha ku a Milaim Zeka. E ka hallën dhonë për Azemin, Azemin po. Dajsa Hasan, e nxeh ky, Azem Goshin, bili profesor. Profesori Azem Poçi. Po, profesori Azem, e nxeh ky më mirë. Edhe Më thanë ata. Kam pas profesor edhe unë. Po, në Kiev kam majtë, më duket. Jo, në... në ose në mirë, në mirë, në mirë. Në shkollë, në shkollë të mesme. Më thanë qështu, qështu i qita unë se të shkollës, kishin një ato mojena aty, nëpër staciona trenit, autobus, dhe ne thash në pafshin ajo, mm. veç përmen në fushën e Kosovës, shit, në lajmëroft në zinne. Po më holla ti Sabrija, daj sa zem, Ato në thirrin Nëna Tereze se asi nuk vjen mo te na. O, më tha nipi jem bre këqyr bre sa vit qatë moshkëll e kem. Ku me gjetë? Ja kishin pa dhonë numrin e telefonit e emrin, kur një ditë unë isha tu mojtë mësim në Klagenfurt, se shkollën teme e kisha aty. Edhe Sekretarica po më thirr, tha, njo u ardhë mu shkru, po s'po do mu shkru. Hajde tha se vi. Kur erdha, një, to, një ranac e ke qitë shpinë, një shkyn, llom, komt jashtë, krejt, ishe edhe ftoft, tha, shikoj tje, për djallë, hajde, tha, jo, valla s'muj, shikoj tje, tha, i Shqipnis. Më rrejti. Po, Milaimit, tha. Milaimi, tha, jo më Shqipnis. Po, aty ky dres Milaimi, Tha ti ka je, thash unë jom i Çabiqit. Po tha e di Çabiqin. Thash ku pe di ti Çabiqin i Shqipnis, pe di Çabiqin, thash mos më përzi me kos, po kallxom. Tha e njeh Azem Goshin në Çabiq, thash po valla ju ka hup bash grus Azemit Sabris, një djali i vllaut, e s'pe dim, s'pe dim ku a. Një farë Milaim Zeka. Tha bash unë jam. E pse s'po më kallxon rrenë si dreqit? E kum morë, e kum çu në hotel, e kum dhonë bukë, e mi ka dhonë do letra që i kanë kep e milicia e Kosovës do shqiptore, janë nisi pe kon shkepi që tu, tha se sa ma shpejt në Kosovë me mobilizu me mobilizu se po dojnë me na mytë qita shtru se me nërë me thonë hajde E kum qitë në tren për Vjenë një shoki i kum bili bash e, në Vjenë i thash qështu qështu bash me fe katolike është tha Bacidan me s'ki gajle s'ma përmene emën se tani ka se udhëton nëpër Serbi hmm. e ka mojtë Një muj dit, edhe ka qitë për Suedi. Ja kom çu me tren. Milaimi nuk ka rrejt, dikon e kom një e ka qitë udhë ato rrenjën, ku ka dol Milaim Zeka, nërme Italisë, Tarvisit, edhe Kranjsko Gorës. Ato e rrokin Alpet e po. Austrisë, aty sot dhija nuk mund me dalë. Krejt i shkyn, krejt me gjaku kom. me një ranac. Edhe që ato ja 40 fotografi si i ka dhonë, po. ja u kum shkep shqiptarëve, po i thësha, po me ti pa nëzonë, kishin vra në vend. E kishin vra, po. Ata e pritëshin për me vra Milaim Zekën. Po. E kanë prit për me. Slovent edhe Kroat, u mnimojshin se i nxirrsha pej ushtrisë Jugosllave. E Mujë Krasniqi, në çka o konë marak? Në plluma. Po, e vërtet, a? Po, plluma e mi... A të kujtohet naj fjalë që ta ka thonë saj? Mi ka çu muja pllumat për një një temin, për një farë bojrën, në Austri edhe më ka thonë, pa që dalë mos m'ja hup racën, a që shtojnë? Po. Mos m'ja hup që të në plluma, edhe i theke pa cilil kimja, po sherin ati dreqi, se plluma gjithë boni. po, e përzonë këtë nga atën, Hala pllumat e Mujë Krasniqit, racën e tij e kam 250 kilometra prej vendbanimit tem në Austri. E, a tutën këta qentë dhe mocat me knu pak Leonora dhe Leotrini? Sa dojnë këta janë janë rrit me muzikë se unë. A Moca s'mundet se me Jo, me takse jonë. Hajde, skena për Leonora dhe Leotrinin. Kosova hej shpirti po na djeg Niset nga poroi hej trima tanë me flet O shqipet me dy flet Po gjëmon Kosova hej gjakun ball na ngriu Niset për Koshare hej trim Ujdi Aliu O trim Ujdi Aliu Lamtumirë moj nanë E ti babë Qerimi Vetë më mësuat Si duhet atdheu O si bahet betimi Jam djalë nga Kosova Më ka thirr atdheu Vetë Adem Jashari Gjaku i Skënderbeut Asgjë në botë nuk deshta Ma shumë se lirinë Gjaku yt le të bahet dritë Dritë për shqiptarinë Jam djalë nga Tetova Më ka thirr atdheu Vetë Adem Jashari Gjaku i Skënderbeut Asgjë në botë nuk deshta Ma shumë se lirinë Gjaku yt le të bahet dritë Dritë për shqiptarinë Po vjen nga Kosova hej plaga e lirisë Kthehet nga Kosharja hej lulja e trimnisë Oh lulja e trimnisë Babë Qerimi ashpër hej largo i thotë natës Mirë se vjen porojo hej o flamuri babës E o flamuri babës Lamtumirë moj nanë E ti babë Qerimi Vetë më mësuat Si duhet atdheu O si bahet betimi Jam djalë nga Kosova Më ka thirr atdheu Vetë Adem Jashari Gjaku i Skënderbeut Asgjë në botë nuk deshta Ma shumë se lirinë Gjaku yt le të bahet dritë Dritë për shqiptarinë Jam djalë nga Tetova Më ka thirr atdheu Vetë Adem Jashari Gjaku i Skënderbeut Asgjë në botë nuk deshta Ma.